Përshëndetje, u kthea sërish me një tjetër video. Kësaj radhe kam dëshirë t'ju flas për fondotintat. Gjithmonë kur shkojmë të blejmë fondotintat, nuk jemi të sigurt, do të thënë, për tonalitetin ton të lëkurës. Dhe shpeshherë gabojmë për marrim për shkakun një fondotin më të zezë se lëkura jon ose një më të bardhë, pra gjithmonë gabojmë. Dhe sot do t'ju jap disa këshilla për të zgjidhur ato të duhura. Në radhë të parë duhet të dini që ka dy tonalitete ose sottotono i thuhet në italisht, nuk e di përkthimin të saktë në shqip. Falni. Po thoya domethënë që ka dy sottotono, njëri është roz, kurse tjetri është i verdh. Dhe duhet të dini domethënë më përpara sottotonin tuaj ose si mund ta them në shqip? Tonalitetin, e themi kështu fare, tonalitetin e lëkurës suaj, pra anon nga e roza ose anon nga e verdha. Nëse nuk jeni të sigurt ta cili tonalitet i përkisni, mjafton të mendojnë në më thënë për si nxiheni zakonisht kur shkoni të merrni rreze dielli. Nëse ju digjeni shpejt, do me thamë në më që keni tonalitetin roz, pra anon nga e roza, tonaliteti lëkurës. Ndërsa, nëse nuk digjeni shpejt dhe merrni rreze dielli, pra nxiheni pak nga pak dhe nuk skuqeni, atëherë keni tonalitetin e verdhë të lëkurës. Nëse nuk jeni të sigurt as për njërin as për tjetrën, zgjidhni opsionin e tretë, domethënë një ngjyrë neutrale që nuk është as e verdhë as e roz dhe është ajo nude, pra që nuk anon nga as njëra nga të dyja. Kaq për sa i përket tonaliteteve. Tani flasim për momentin kur shkojmë të provojmë fondotintën. Zakonisht provohet tek dora, pra këtu tek pulsi ose këtu, por provohet dhe tek faqja. Pra, midis faqes dhe gushës, sepse ngjyra e pulsit nuk është asnjëherë ngjyra jonë e fytyrës, kështu që për të ditur ngjyrën e saktë, domethënë tonalitetin ton të saktë, mjafton të vendosim pak fare fondotint këtu, pra midis qafës dhe nofullës. Dhe nëse fondotinta përputhet mirë me lëkurën tonë, pra nuk duket shumë diferenca, atëherë është fondotinta e duhur, pra tonaliteti i duhur për ju. Tani vim tek llojet e fondotintave. Ka fondotinta të lëngshme, më e përdorur nga të gjithë, kompakte, në pluhur dhe në stik. Fondotinta e lëngshme është e përshtatshme pak a shumë për të gjitha tipet e lëkurave, sepse tani shtëpitë kozmetike janë modernizuar, bëjnë formulacione edhe për lëkura mikse, të ndyrshme, të thata, pra është më e njohur fondotinta e lëngshme se sa të gjitha fondotintat e tjera. Fondotinta kompakte. Fondotinta kompakte paraqitet e tillë dhe e vetmja mënyrë për ta aplikuar është me një sfungjer. Dhe kjo fondotintë kompakte është ideale për ato vajza, do të thënë, që kanë lëkurë mikse dhe të yndyrshme, pasi punohet mirë në lëkurë. Nuk është ideal për ato vajza që kanë lëkurë të thatë, sepse me të vërtetë është shumë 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 e trashë dhe nuk përhapet mirë në një lëkurë të thatë. Fondotinta në pluhur paraqitet e tillë, kjo është në mineral faktikisht, nuk është në pluhur, por është e tillë dhe aplikohet me një penel të posaçëm për fondotintën minerale, sepse ndryshe nuk mund të aplikoni as me duar as me furçë, shamu me këtë furçën këtu nuk mund të aplikoni. Që të aplikosh mirë këtë lloj fondotinte, duhet që fytyra juaj të jetë e hidratuar mirë dhe të vendosni primer më përpara, pra primer për fytyrën, sepse ndryshe nuk puthitet mirë me lëkurën, nuk punohet mirë, prandaj. Dhe të fiksohet me një aqua termale, do të thënë ujë termal. Nuk e di nëse e keni parasysh, është si fiksues, do të thënë, i pluhurave, ose edhe me një fiksues të posaçëm. Ky është i Kikos Makeup Fixer, që fikson trukun, por përdoret edhe nëse përdori, dhe më thënë, si për fondotinë të lëngshme. Kurse fondotinta në stik është një fondotinë të që unë s'ka përdor as njëherë faktikisht, nuk më ka rasti, por që është për ato vajza që kanë një lëkurë të yndyrshme.
dhe mikse. Mikse në kuptimin që më shumë të ndryshme se sa të thatë. Dhe këto ishin në llojet e fondotintave. Apo dhe BB krimi, që nuk është një fondotint faktikisht, është një miks midis një kremi hidratues dhe fondotinte, por që luan shumë shumë funksione, hidraton, mbulon, duron gjatë, ku ta di unë, gjithë ato efekte në një produkt të vetëm, por që nuk është se konsiderohet një fondotint në kuptimin e plot të fjalës. Tani vim tek mënyrat e aplikimit të fondotintës. Mënyra e parë është ajo me duar, siç e njohim të gjithë. Mënyra e dytë është me fusha, që mund të jetë më falni, që mund të jetë e sheshtë e tillë, me këtë peneli këtu që është shumë shumë i dëndur dhe me këtë kabukin këtu që është e tillë, do të them. Pra, nëse neve përdorim këtë apo këtë apo këtë, kemi efekte të ndryshme. Nëse përdorim fondotitën me këtë panel, kemi një efekt shumë shumë mbulues. Dhe por një gjë që nuk më pëlqen me këtë panel është se krijon ca viza dhe më mbaz, domethënë të shkojmë me skungjer, domethënë ti ta tamponoj në mënyrë që ti heq viza. Efekti me këtë panel është shumë mbulues sepse siç e shihni ka qimet janë shumë shumë të ngjeshura dhe produkti domethënë një herë që hyn brenda dhe punohet në lëkurë, mbulon jashtë zakonisht shumë. Kurse, ky kabuki këtu është pak më i lehtë, është unë e përdor për çdo ditë pothuajse dhe ka një efekt domethënë më të lehtë sepse siç e shikoni domethënë qimet janë nuk janë aq të ngjeshura se sa ky. Faktikisht ky është për aplikimin e korrektorit, por unë e përdor edhe për fondotinë pasi gjendem mirë. Mënyrë tjetër aplikimi është ai me skungjer. Unë preferoj gjithmonë ta përdor të lagur skungjerin sepse krijon një efekt më të vërtet shumë shumë të freskët në lëkurë dhe nëse juve për shkakun merrni një fondotinë që është me të vërtet shumë e rëndë, ju krijon një maskë në fytyrë nëse e aplikoni me gishta, atëherë mënyra më e mirë, domethënë për ta zbutur pak atë, për ta punuar fondotintën që keni, është me një skungjer të lagur. Pra do t'ju krijoj një efekt airbrush shumë shumë të freskët. Do të keni një mbulim të plot, por pa atë efektin mask që nuk na pëlqen. Prandaj ju këshilloj domethënë që ta përdorni të lagur skungjerin. Pasa këto ishin këshillat e mia për sa i përket fondotintës, unë shpresoj ty kem ndihmuar sa do pak dhe ne shihemi në videot e radhës. Ju puth fort, mirupafshim.